Një tjetër palat, i dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, është edhe ky që shihni pas shpinës time. Banorët e këtij pallati tashmë janë larguar pasi disa nga kolonat e tij janë dëmtuar së tepërmi. Banorët shprehen se prej ditësh ata kanë vetëm një kërkesë: të përfundoj ekspertiza për të përcaktuar gjendjen teknike të pallatit, pasi në të kundërt ata nuk mund të futen brenda pasi rrezikojnë jetën. Shkallët gjitha janë shkallët të prishura. Deri tani s'po vjen një, bëm kaq ditë që presim se thonë do vinë, s'po vjen një deri tani. Po rrim vetë urrata çak pallatit. Sa është frika që mund na vjedhë, mund na bëjnë. Ktu i kemi edhe plaçkët, këtu i kemi 30 vjet që kena punu, këtu i kena lënë. Ku po qëndroni aktualisht? Momentalisht ne shkojmë flem darkë ke kishën se vlas, po gjatë ditës rrim këtu. Po presim të vinë dikush na thot bot, zbot. Faktë s'po vjen asë njerë këtu, kena shku në bashki, kena shku i emrin, kena shku në komunë, kena shku i emrin, dhe jetë është s'po bëhet një gjallë. Rrim vim katë këtu mjestë, rrim dhe një darkë dhe ikim. Shumë se gati gjithë palati që nga boshatisë janë larguar gjithë banorët? Janë largu banorët, po me frikën se dëbi, sepse s'ka dhënë asë një, asë i le versioni që rrijet, asë rrijet, i banushëm, i pa banushëm. Kanë arë këshu 2-3 grupe, kanë arë kanë pak, kanë thënë bëhot, zbohot, dikush të bëhot, dikush të zbohot. Të që në janë në pritja, janë në nëngë, mi fjellë, që do të bëjmë? Po, shu t'i hekim dhe në plaçkët, po që se i vjen funi, të vendosim dhe në, që do të bëjmë? Po, palatin e këtë gjendje që është filmu, nuk është një gjë që nuk duket. Këtë duket me sy, mi fjellë, nuk nëse dim se që ka mrena, mi fjellë, kolonat nuk i vërtetojmë ne. Këtë kolonat i japin, si qysh janë vetëm këto specialistët, ne nuk jam inxhinier ndërtimi që ta di se ç'bëhet.